Para dy javësh më që un kisha një dëftuar shumë special këtu në emisionin tim, ishte profesor Hetem Ramadani. Folën për një temë shumë delikate, por që prek shumë nga ne. Folën për diabetin. Besa kuptova, diabeti ishte problemi ose krijimi i gjitha smundjeve, kështu që bëni kujdes miq. Kam marr shumë mesazhe, mira mesazhe nga ju në Facebook, në Instagram, telefonin tim celular, vetëm se nuk kam shatu bëj miq. Un nuk jam Hetem Ramadani. Dhe me sa di un, ai po bën diçka për cilën juve do t'ju bëhet shumë qefi sepse po krijoni klinik të tjen. Do t'ju themi në ditët në vijim. Megjithatë, e ndjekim se çka ka thënë javën që kaloi. Para dy javësh. Tani kujtim, nga se vuan që arsyeja e ardhjes tënde këtu? Ka diabeti. Ti vuan nga diabeti? A kanë ashërohet diabeti apo se këta... Diabeti si mas doktorve sot ose mjekësisë konvencionale nuk shërohet, por menaxhohet. Kjo do të thotë që është një ndër smundjet kronike. Kur thu kronike është për krejt jetën dhe intervenimi doktorve janë ato medikamente fillimisht ose insulina. E vërteta është që diabeti shërohet 100% pa asnjë pasojë me anë të ushqimit dhe ca suplementeve dhe mund shërohet për, të themi, maksimum 20 ditë, mbarët sa vite e ka zotriu. O kujtim, po ti për 21 ditë e i shëru më burë. Po, nëse i përmbahet... nëse i përmbahet kjo shëru të shi... Po, tani është i shëru. Edhe smundje tani që është mendu që Parkinson e në Alzheimer nuk jenë shëru, edhe ato jenë shërushme. Dhe gjithë gjë, se këto na ka dhënë këtë mundësi, jo që Hetem Ramadani shëron, po Zoti që lizav, nëse ne ju ofrojmë ato që ka nevojë që lizav. Përshëndetje miq, siç ju tham, jemi angazhuar që ta prezantojmë këtë eksperiment që ndoshta mund të shkojë edhe jashtë kufive të Shqipërisë. Jam këtu me Kujtimin dhe me profesor Ramadanin për të regjistruar çdo lëvizje që do të bëhet për të rregulluar diabetin, për të shëruar diabetin e Kujtimit. Un po vendos mikrofonin te Kujtimi dhe ne jemi këtu për të dokumentuar çdo sekond që nga momenti kur profesori do t'i masi diabetin Kujtimit. Mas pari, faleminderit për këtë ndërmarrje të jashtëzakonshme. Unë jam shumë i sigurt, nuk jam ato që të thatë ju ndoshta, por me siguri që diabeti do shërohet. Pa tjetë. Do më fajsh pa, kësh aparati, ju që jeni me diabet, besoj e dini se qëfar është kjo? Qa është kjo? Kjo është gjilpëra që e shponë, okay. E ndrydhën pak, edhe ja gjaku. Po. Tashi kjo... Edhe kjo tash regjistronë, sa është glukoza në gjak. E sa është glukoza? 7.3. Pytja është që sa ko keni këtë? Kam bi 15. 15. Me antë një dijete, me antë ushqimit, me antë gjimnastikës, daljes, lehecje, një orë, minimum dite, unë shpresoj që për, jo shpresoj, po e di që do regulohet. Pa tjetër. Pa asnjë medikament. Sa e keni regjistruar këtë mujë me vlerën më të lartë? 160. 160, 170. Se më bëjë lëvizje me bisedë goxha. Kjo ndihmon. Vi dojmë qendër, higi prapë. Po, 160 është vlerë, edhe që mija këtojnë sa mosha e këto nuk kanë të bëjnë, absolutisht është vlerë e lartë që mund ka të thonë plët gjera, e në të gjakut. Të që ne do shkojmë dhe Kujtimi mas maksimumin 3 jave të këtë vlerën, jo më 160, pa asë një loj medikamenti, në po vlerën normalit të jemi 110, 96. Kjo është vlerë normalit. Dhe kjo besoj do arrijet, se di që do arrijet nëse i përbash i stilit regjimit. Këto du më tha ki, unë do të regoj shka do bësh e vendimin e mërtit. Pa tjetër. Atër e mbyllim këtu, neve do ritakojmë pas 10 ditësh për të parë e curinje rezultat, dhe rezultatet e kësaj kure. Kyna dha fjallën edhe suksese. Pa tjetër. Profesori e mori për sipër me përgjegjësinë e tij të plotë. Të kuroj Kujtimin
për shumë pak kohë, ne kemi të regjistruar çdo gjë, se nuk kemi dosidone. Dhe ja ku e keni rezultatin e kujtimit, e kemi matur me aparaturat më të fundit, dhe është bërë çdo gjë e dokumentuar. Natën e mirë, shihemi shtunën e ardhshme, ndiqni rezultatin e kujtimit. Përshëndetje miq, jemi këtu përsëri me kujtimin dhe me profesor Ramadanin. Fiks 2 javë mbasi kujtimi filloi kurën dhe trajtimin që mjeshtri i rekomandoi. Kemi pasur një ndërprerje të vogël diku nga mesi para një jave me sa di un, sepse kujtimi u smur me një grip i cili ia çoi diabetin gati 300. Dhe tani jemi gati, profesor, ta masim. Po. Tani do i masim parametrat, pastaj do i komentojmë. Mirë, duhet të thënë që kujtimi ka marrë 4 lloje të ndryshme ilaçesh përpara se të fillonte këtë trajtim me profesorin. Është vërtet kujtim? Dhe që në momentin kur ti fillove dietën e profesorit, nuk more asnjë nga këto ilaçet. Bëre stop çdo ilaçi. Atëherë, okay, në rregull, po i heqim këto dhe shpresojmë që mos i pish më. Tani, a mund ta masim sheqerin, rezultatin do të masim nav. Gjasht pikater, do të masum edhe me këtë tjetrin. Kjo është ideale, që shumëzohet me 18, që i bjen 100 e ca. 115. Po, si kështi, ekip. Dhe është ta njerë. Kurse, trego sa e ke pas kujtim me nxesë sot në esëll, kur jesë gjuhë? 98, që është ideale. Tani mas i ka pi një qaj me... ka kombinue. Kjo, me kanel edhe unë i thash me qëllim të shohëm dikimin e kanel. Dume, ajo në popull që kanel e zbrit nuk ekziston. Është veç bestytni. Sot në esull e ka pas 92, që si mas shkencës kjo është e pa mundur, që për 2 javë dit, në dërkohë ka pas gripin mes. Si kanë qenë këto 2 javë? Ishin të vështira? Mund të thuash vërtetën, a? Jo, të vërtetën thëmë. Njëri po të vendosi që ta marrë një regjim, duhet me mbajt. Unë për shembull nuk e kisha problem vetëm kur vjen vakti i tregës, kërkoj trupi ushqim për të ngrënë. Për asgjë tjetër. Cili ka qenë ushqimi më i vështirë për të ngrënë? Po. Gjatë saj kohe. Ushqimi nuk e bëj naze, kom harë sallatorina, që shqip ka thonë doktori, do më thonë brokull, lakra, spinaqe, ta presh, qep. Po tani që e stabilizove diabetin, si me ndonë të i kthesh prapë për mbëlsirave, brumit, bukës? Mbëlsira, si kom kem farë, mbëlsira, i kem me. Të shetë si të thotë shefi, profesori. Jo, shefi do t'jepë për fazën e ty gati të gjitha, që i mund tjerëza, fasule, oriz të zi ose oriz integral, kur do të ishtojmë edhe 50% ushqime. Kjo mund të merret si një fenomen për 2 javë dit, që ndoshta trimëria juaj dhe imja që dalim para publikut të tregojmë se kjo trupi ka këtë mundësi potencialin nëse ne aktivizojmë, se eksperimentet të tilla publike nuk bëhen publike për 2 javë, ka qenë rreziki imi dhe yti, por ne ju premtuam shikuesve që do dalim pavarësisht nga rezultati. Pra, miqtë të Xhingut, sapo dëshmuam, ishim dëshmitar të këtij eksperimenti që bëm në kuptimin e mirë të fjalës eksperiment, po të kësaj prove, e cila vërtetoi se dieta e profesor Ramadanit dhe këshillat e tij për ushqimin dhe suplementet funksionon, dhe jo vetëm për diabetin, por edhe për tensionin e kujtimit. Tashi kujtimi është gati për të filluar ndonjë sport. Megjithatë, kujtim është më e rëndësishme të dish, nuk është e rëndësishme të dish, po më e rëndësishme është të bësh atë që di. Kështu që ti e di se çfarë duhet bësh, mos bjerë prej zakoneve që kemi mësuar gjithë jetën, të ham sheqer dhe këto gjëra të këqija për trupin.
Profesor, unë të falenderoj. Dhe uroj që këtë të mirë t'ja transmitosh sa më shumë njerëzve në botë, që njerëzit të shërohen si kujtimim. Po, unë edhe tani ty të falenderoj që ne bërë të mundur që publiki, njerëz të vedisohen, le të shikojnë edhe një mundësi alternative, që këto të ashtu quajtura ilaçe që faktikisht janë toksike, faktikisht bëjnë defunksionimin e qelizës dhe largimi këtyre ja njëri për dy javë ditë që do një eksperiment ato që tash nuk ndodh për dy javë, por ne u futëm në obligim se mas 6 javë dite kujtimi do t'i ketë super ideal ose 4 javë këto rezultate. Po me këtë tregojmë jo unë, po trupi i njeriut e ka këtë mundësi. Faleminderit kujtim. Faleminderit, faleminderit zotin Ramadan, si profesor që është, na dha njohuri e ne jemi të fleshme. Për çdo njeri. Unë kështu e shikoj, mua më ka bën mirë. Falenderoj edhe herë Ermalit dhe televizionit. Faleminderit ju profesor. Faleminderit ju.